Përshëndetje të gjithëve, unë jam Sipora Bitri dhe bashkë do të jemi në edicionin e mesditës e nisim të hapësirë informative me zhvillimet kryesore, ku ditë pas dite po dalin detajet e reja në dritë sa i takon dosjes së privatizimit të ish-kompleksit Partizani, ku shmar zyrtarisht i pandehur ish-kryeministri Berisha dhe dhëndri i tij Amar Bërmalltezi, ndërkohë rezulton se një arkitekt i shoqërisë Homplan, shoqërisë së Malltezit dhe Bektashit, ka qenë antar i KKRT të drejtuar nga Berisha momentin që është bërë privatizimi i kompleksit Partizani. Dosja e SPAK tregon se ai ka marrë një pronë pa pagesë në këtë vend për shërbimet që ka kryer ish-kryeministit Berisha dhe dhëndrit të tij, por për të tjera detaje lidhe me kolegun Ermal Via. Ermal, të përshëndes. Ditë pas dite ne po përditësojmë sepse po dalin në dritë detajet e reja nga dosja se si funksiononte familja dhe njerëzit e ngushtë rreth saj në lidhje me nderet, favoret që i bënin në njëri tjetrit, jo vetëm për kompleksin Partizani, po edhe për të tjera. Po në fokus kemi këtë çështje. Kemi të bëjmë me një person, arkitekt i shoqërisë Homplan, rezulton që ishte dhe antar i KKRT-s drejtuar nga Berisha në atë kohë. Më thuaj pak si funksiononte e gjithë lidhja, marrëdhënia mes tyre. Si por në fakt bëhet fjalë për një dosje voluminoze, dosje në të cilën janë sekuestruar një sër dokumenta zhgane prokurisë së posaçme, dokumenta të cilat i kanë ardhur në ndihmë hetimit, e gjithashtu përveç dokumentave janë marrë në pyetje dhe një numër i madh personash të cilët mund të kenë patur lidhje kryesisht me dhënien e sipërfaqes së pronës apo mënyrën se si është ndërtuar më pas sipërfaqja e pronës në ish-kompleksin Partizani. I tillë është edhe rasti i shtetasit Marin Biçoku, i cili duhet të saktësoj në fakt si Bora bëhet fjalë për Marin Biçokun, i cili ka deklaruar se nga nëntori vitit 2005 deri në vitin 2009 ka qenë drejtor pranë drejtorisë së politikave të planifikimit urban në Ministrinë e Punëve Publike. Pra në kohën kur kjo qeveri, po themi, drejtohej nga kryeministri i kohës Sali Berisha, ky person ka mbajtur fillimisht këtë pozicion pune, më pas nga viti 2005 deri në vitin 2009 ka qenë antar i Këshillit të Rregullimit Territor të Bashkisë së Tiranës. E pikërisht ky person dyshohet apo është marrë në pyetje në lidhje me mënyrën se si është votuar për tjetërsimin apo për miratimin e sipërfaqes së pronës ku është bërë më pas edhe ndërtimi i kompleksit Partizani. Por prokuria posaçme ka patur dyshime për sa kohë në fakt ky person kishte lidhje përveç lidhjes së parë, e cila ishte si punësuar në një nga zyrat kryesore të asaj kohe, siç ishte edhe ajo të cilin unë sapo e citova, po përveç kësaj ka patur lidhje edhe me familjen Berisha, ku nga hetimet e prokurorisë ka rezultuar se ka patur disa udhëtime, fillimisht me Jamar Bërmalltezin, pra me dhëndrin e ish-kryeministit Berisha nga aeroporti i Tiranës si drejt aeroporteve të tjera europiane, më pas edhe me bashorten e zotit Sali Berisha, me shtetasen Liri Berisha, ku dhe me këtë të fundit ka patur disa udhëtime kryesisht nga aeroporti i Tiranës drejt atij të Turqisë. Por prokuria posaçme ka shkuar edhe më tej, teksa ka evidentuar në fakt se pikërisht ky person, i cili ushtronte aktivitetin si arkitekt më pas, ka ndihmuar apo ka marr pjesë në ndërtimin e dy vilave në Fark në pronësi të Liri Berishës, thuhet në dokumentat e prokurisë së posaçme. Gjithashtu nga dosja hetimore është zbuluar se pikërisht këtij shtetasi, kompania Homplan, e cila ka përfituar sipërfaqen e pronës në ish-kompleksin Partizani, i ka vënë në dispozicion një apartament dhe një shumë prej 12.500 euro. Të gjitha këto në fakt shtetasi Biçoku ka deklaruar në prokurinë e posaçme se i ka përfituar nëpërmjet blerjes, le të themi, pa pasi ka dokumentuar apo ka vënë në dispozicion dokumenta ku e ka blerë këtë apartament pranë shoqërisë Homplan, por nga ana tjetër prokuria ka dyshime se në asnjë moment nuk është dokumentuar që të ketë patur ndonjë faturë nga shtetasi Biçaku në drejtim të kompanisë Homplan për blerje këtij apartamenti, dhe në sekuestrimet që janë kryer në një studio ligjore ka rezultuar një dokument i formuluar në një studio, teksa thuhet se ky apartament i është vënë në dispozicion për shërbimet që ky shtetas i ka ofruar kompanisë Homplan. Të gjitha këto janë, po themi, detaje të dosjes hetimore, teksa zbulohet edhe mënyra se si, po themi, janë shpërblyer personat që më pas kanë firmosur apo kanë bashkëpunuar me ish-kryeministin Berisha, me dhëndrin Jamar Bërmalltezi, por edhe personat e tjerë për të bërë të mundur dhënien e sipërfaqes së pronës në ish-kompleksin Partizani, atje ku më pas u dërtuan dhe komplekse kullash apo dhe pallate. Ermal, ditë në djeshme, bajmën të edhe në raportimin që ne bëm bashkë në hapësirën informative të edicionit të mesditës, tu në ABC News, në lidhje me këtë çështje, nxore në pah
faktin që në periudhën në vitin e mos gaboj 2006-2007, Shkëlqen Berisha rezultonte i punësuar në studion ligjore të së motrës në të Argita Maltezit dhe si asistenti saj dhe duke deklaruar se merrte një pagë për 2000 euro. Mirë, po në atë kohë Argita Maltezi deklaronte zero fitim, por sërish i dilte për të paguar pagën mujore të vllajt të saj. Ka mospërputhje të tjera të deklarimeve të pasurisë të Argita Maltezit. Për çfarë rastesh të tjera bëhet fjalë? Përveç këtij rasti në fakt Sibora edhe disa raste të tjera të cilat janë evidentuar nga ana e prokurisë së posaçme, kjo referuar edhe deklaratave të pasurisë të kryera kryesisht nga familja Berisha, ku në fakt rezulton se Argita Maltezi në një moment ka haruar të deklaroj një garazh, garazh i cili ndodhe një nga zonat kryesore të Tiranës, për të cilin duhet të deklaronte në periudhën e vitit 2006 në Mosgaboj dhe më pas në 2007 ka bërë një korrigjim pra nilit të KPI, të kësa ka theksuar se ka haruar të deklaroj, po themi, këtë garazh. E gjithashtu, një tjetër moment i evidentuar në dosjen e prokurisë së posaçme është edhe fakti që shtetasja Argita Maltezi ka bërë shitjen e disa apartamenteve, por më pas ka deklaruar se ka përfituar, po themi, shumë aparash nga dhënja me qëra këtyre apartamenteve, që në të vërtet, prokuria posaçme thotë se në dokumenta rezulton se këto apartamente janë shitur shtetasit Safet Gjici, në fakt, thuhet në dosjen e prokurisë së posaçme, por më andej, në një vit tjetër, Argita Maltezi sërish deklaron se këto pasuri, apo i ka dhënë me qëra dhe ka përfituar shumë aparash, të cilat duket si pas prokurisë se sjellin, po themi, mos koordinim apo mos përputhje të deklaratave të pasurisë ndër vite nga ana e Argita Maltezi, po dhe familjarëve të tjerë të ish-kryeministit Berisha. Ermal, faleminderit për raportimin lidhje me këto detaje të reja të kësaj dosje. Ndërkohë, do të ndalemi në të tjera zhvillime, do të jemi me një tjetër koleg në këtë moment, do të jemi me kolegen Erneta Shevroe, sepse do ndalemi të zhvillimet politike, pretendimet e opozitës për mandatin e deputetit Vullnet Sina i lidhe me Erneta Shevroe. Erneta, të përshëndes, pas zhurmës dhe diskutimeve për mandatin e deputetes Olta Gjaxhka, ku quan gjykat kushtetuar, se u këthyve pra për votim parlament, dhe sërish socialistët nuk e dërguan Gjaxhkën në kushtetu se përheqen e mandatit, këtë herë Vullnet Sinaj, cilat janë pretendimet e opozitës për këtë deputet dhe në çfarë fazë është i gjithë procesi, me qënë se po diskutohet në këshillin e rregullores dhe legjislacionit? Po, historia e deputetes Olta Gjaxhka në fakt është pak e gjatë, por të shohim se si do të shkojë kjo e Vullnet Sinajt, e cila ditën e sotme po zhvillohet mbledhja e dytë e këshillit për imunitetet dhe mandatet, i cili është një këshill që ka në përgjegjësi të vetë shqyrtimin e kërkesave që kanë të bëjnë me pajtueshmërinë apo pa pajtueshmërinë e ushtrimit të detyrave të deputetit në raport edhe me përfitimet që ata mund të kenë pasur gjatë mandatit e tyre. Vullnet Sinaj është deputeti zgjedhur që në 2017-ën, pra ky është mandati i tij i dytë, ndërkohë që nga ana e opozitës ka një pretendim, një mocion nga i cili pretendohet që ka përfituar para nga fondet publike, gjë që është ndaluar edhe me kushtetut që deputeti të përfitoj. Nga ana e opozitarve ka një pretendim për një shumë rreth 36 ndjesë mijë euro të përfituara nga ana e bizneseve të Vullnet Sinajt përmes pra duke shkelur nenin 70 të kushtetutës, duke arsyetuar në formë të tillë që bizneset e Vullnet Sinajt kanë lidhur të thuash ose kanë bërë mblerje edhe institucione shtetërore, gjë që është endaluar. Por nga ana e vetë deputetit Vullnet Sinajt, por edhe të socialistëve në mbledhjen e parë të zhvilluar për këtë çështje, është thënë që Vullnet Sinaj në fakt nuk ka lidhur asnjë kontratë dhe nuk ka përfituar asnjë koncesion që jepet nga ana e shtetit dhe që ka lidhje me fonde publike, por janë bizneset të ti të cilët mund të kenë pra lidhur ose mund të kenë bërë blerje nga institucionet të ndryshme dhe kanë quajtur një absurditet pretendimet e opozitës. Pritet shikohet se si do të shkoj diskutimi ditën e sotme, pasi mbledhja e këshillit për imunitetin duhet fillojë në orën 12:30, atëherë kur është planifikuar, dhe pritet shikohet se si do të kanalizohet ditën e sotme debati sa i përket kërkesës për mocion nga ana e opozitës
për çuarjen e mandatit të deputetit të Partisë Socialiste Vullnet Sinaj në gjykatë kushtetuese, siç e tham. Pra procedura është ende në fillimet e saj, sapo ka nisur në Këshillin për Imunitetet. Pritet shikohet se sa do të zgjas debati në këtë këshill për të arritur më pas në konkluzionet ose në hartimin e raporteve që me shumë gjas, ashtu si kundër ka ndodhur edhe në të shkuarën me rastet e ngjashme, mund të shkohet me dy raporte për të shprehur më pas me vot në parlament. Pra, ky proces sapo ka nisur dhe pritet shikohet sa kohë do të marrë të paktën këtu në kryesinë e kuvendit në këshillin për imunitetet për të kaluar më pas në procedurë parlamentare dhe për të parë nëse do të përfundoj në gjykatë kushtetuese apo do të ketë një rrugë tjetër. Na bajte për të suar e neta për zhvillimet sot në këtë mbledhje të këshillit të rregullores dhe legjislacionit. Të përshëndes dhe falim deri për raportimin. Ne shkëputemi për pak, rikthehemi sërish me edicionin e mesditës. Po ndisht një edicionin e mesditës dhe ndalim në zhvillimet e ekonomisë. Në tetor do të rriten pensionet për të gjithë pensionistët. Masa indeksimit do tjetë 4.1%. Dhe Ministre Ekonomisë Blendi Gonxhe tha se nga rritja e pensioneve do të përfitojë mbi 791.000 pensionistë. A i tha gjithashtu se zbatimi i këti vendimi do të kushtojë rreth 17 milion euro vetëm për 3 muajt e vitit 2024. Ndaj me ju sot vendimin e Qeverisë Shqipërisë për indeksimin vjetor të pensionit në masën 4.1% që nis me pagesat e muajit tetor 2024. Nga ky vendim përfitojnë 791.257 përfitues për pensionist, sipas numrit të aktual të ndarë në këto dy kategori, në 721.705 janë pensione nga skema e detyrueshme e pleqërisë dhe invaliditetit apo pensionet familjare, dhe 68.613 janë pensionet nga programet dhe trajtimet veçanta të qeverisë, i shushtarakët, punonjësit e minierave apo naftarët, përfituesit e pensioneve të posaçme shtetërore dhe nga skema suplementare. Efektet financiare për zbatimin e këtij vendimi për llogaritën në 1 miliard e 693 milion ose rreth 17 milion euro vetëm për 3 muajt e vitit 2024. Dihet që synim kryesor i indeksimit është të ruajmë fuqim blerëse të pensioneve kundrejt rritjes së çmimeve dhe efekteve të inflacionit. Shqipëria mbetet një antare e denjë NATO-s që kontribuon në rrugën e paqes dhe sigurisë. Presidenti Bega i tha në takimin e kartës së Adriatikut në Tiranë se vendi ynë mbetet i palëkundur në partneritetin strategjik me SBA dhe është një kontribues i denjë në aleancën e NATO-s. Partneriteti strategjik me Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e tjerë perëndimorë mbetet për Shqipëri një gur themeli. Kështu deklaroi presidenti Bajram Bega i pranishëm në konferencën 27. Të iniciativës së Shteteve të Bashkuara, Karta e Adriatikut, që zhvillon punime këtë të mërkur në Tiranë. Sipas kreut të shtetit, Shqipëria luan një rol kyç në rajonin e Ballkanit, ku klima e sigurisë nuk ka qenë asnjëherë mirë. Ukraina përballet me një agresion të paprecedent, të palishëm dhe të paprovokuar nga Rusia. Shqipëria e ka mbështetur dhe do të vijojë mbështetjen e Ukrainës në bashkëpunim me partnerët tanë strategjik. Këtë çështje madhore kërkon një qasje të bashkuar dhe një angazhim të përbashkët për t'i adresuar ato në mënyrë efikase të qëndrueshme. Ballkani Perëndimor gjithashtu përballet me sfidat e tij specifike. Rajoni ynë mbetet i brisht dhe i ndjeshëm ndaj ndikimeve të brendshme të jashtme që mund të destabilizojnë paqen. Presidenti Bega i tha se Shqipëria si antare NATO-s ka dhënë kontributin e saj për aleancën. Krahas kontributeve me trupa dhe kapacitete, Shqipëria ka vënë në dispozicion të NATO-s infrastrukturën e saj ajrore, detare dhe toksore. Baza ajrore taktike e Kuçovës është tashmë funksionale, ndërkohë që qeveria shqiptare ka shprehur gatishmërinë dhe ka ofruar Porto Romanon si një mundësi tjetër për aleancën. Ministri i Mbrojtjes Spiro Vengu ngriti shqetësimin për situatën e sigurisë në rajon. Sipas tij, Kosova duhet të ishte në tryezën e diskutimeve. Historia në fakt nuk ka qenë shumë e dashur me rajonin ton, por asesi nuk duhet të mbetemi peng i së shkuarës. Është thelbësore të i kalohen probleme teknike, kulturore, politike që kanë qenë shpesh burim konfliktesh në të shkuarën. Mësime duhet i kemi nxjerrë edhe pse shpeshherë dëgjojmë zëra për çarës, partner të vlerave perëndimore në deklarata, por rithtar dhe shërbëtor të dukshëm të luftrave hibride të lindjes
në realitet dhe në praktik. Bashkam ngjitem zërat të kolegëve për të nënvizuar nevojën që Kosova duhet të jetë këtu në këtë tavolinë, ka vendin në këtë tavolinë. Në konferencën 27 të shefave të shtabit të përgjithshëm marrin pjesë vendet nënshkruese të Kartës Adriatikut: SBA, Shqipëri, Bosnjë-Hercegovinë, Kroaci, Malizi dhe Maqedonia e Veriut, ndërsa në statusin e vëzhguesit janë të pranishëm edhe përfaqësues nga Kosova dhe Slovenia. Ecime të tjera zhvillime pas lirimit nga burgu në Shqipëri, ku vajti dënimin për blerje votash, Fredi Beleri mbajti fjalimin e parë si eurodeputeti Greqis në Parlamentin Europian. Beleri nuk humbi rastin të sulmonte Shqipërin, duke të se vendi po largohet nga rruga e integrimit për në Bashkimin Europian. Nga qelia në Parlamentin Europian, Fredi Beleri mbajti të hënën fjalimin e tij të parë si eurodeputet i Partisë së Kryeministrit Grek Kyriakos Mitsotakis. Nga podiumi i Strasburgut, Beleri hodhi akuza të forta ndaj Shqipërisë, duke thënë se me veprimet e ndërmarra Tirana po largohet dhe më shumë nga rrugtimi për në Union. Beleri tha para eurodeputetëve se situata aktuale në Shqipëri tregon se si reformat mund të kthehen në bomba totalitare. Fatkesisht ky vend po largohet vazhdimisht nga Europa në vend që t'i afrohet asaj. Situata aktuale në Shqipëri tregon se si reformat mund të kthehen lehtësisht në bomba totalitare mbi themelet e një shteti demokratik. Kjo bëhet edhe me reformën në drejtësi të financuar edhe nga burimet europiane. Qeveria shqiptare ka bërë shpesh krahun e saj gjyqësor, gjë që e bëri jo vetëm në rastin tim, por edhe kreu të opozitës zyrtare. Sipas Belerit, Bashkimi Evropian po rrezikon të humbë vlerat e tij, pasi po shtohet ndjenja anti-europiane të qytetarët shqiptar. Edhe bashkimi ynë tani përballet me një situatë kontradiktore. Sa më sigurt të konsiderohet mbështetja e saj për leadershipin e Zotit Rama, aq më fort bëhet ndjenja anti-europiane të qytetarët e vendit. Në Ballkanin Perëndimor, respekti ndaj Evropës duhet të jetë mënyra e vetme për antarësimin e shteteve kandidate. Çdo tërheqje do të nënkuptonte automatikisht humbjen e vlerave tona të përbashkëta. Më 2 shtator, gjykata e shkallës së parë në Fier pranoi kërkesën e Fredi Belerit për lirim nga burgu me kusht. Ai qëndroi në qeli për më shumë se një vit e gjysmë për vjedhje votash. Ju ftoj të ndiqni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Shqipëria ka bërë përparime të rëndësishme në forcimin e sigurisë kibernetike. Raporti i Unionit Ndërkombëtar të Telekomunikacioneve për vitin 2024 e rendit vendin tonë 23 pozicione më lartë se sa një vit më parë. Sipas këtij raporti global, avancimi me shpejtësi në fushën e sigurisë digjitale nga Shqipëria shihet si rezultati politikave të koordinuara dhe masave të ndërmarra për të forcuar mbrojtjen nga kërcënimet kibernetike. Siguria kibernetike në Shqipëri ka avancuar gjatë vitit 2024. Kjo vlerësohet nga indeksi global i sigurisë kibernetike, ku rezulton se vendi ynë është ngjitur me 23 pozicione në renditjen botërore. Sipas raportit më të fundit të publikuar nga Unioni Ndërkombëtar i Telekomunikacioneve aktualisht në nivel evropian, Shqipëria ka përmirësuar pozicionin e saj nga vendi i 40 në vendin e 30 dhe pozicionohet në vend të 57 në botë. Performanca e Shqipërisë është përmirësuar duke u vlerësuar me 86.51 pik, bazuar në 5 indikacione kryesore ku është bazuar ky raport: masat ligjore, masat teknike, masat organizative, zhvillimi i kapaciteteve dhe bashkëpunimi ndërkombëtar. Ky përparim e ka pozicionuar Shqipërinë në grupin tier 2, ku përfshihen shtetet që po avancojnë me shpejtësi në fushën e sigurisë digjitale. Avancimi përfaqëson vendet që kanë marrë një rezultat të përgjithshëm prej të paktën 85 nga 100 pikë, duke demonstruar një angazhim të fortë kundrejt sigurisë kibernetike. Rol në këtë përmirësim ka luajtur Autoriteti Kombëtar për Sigurinë Kibernetike, i cili ka koordinuar zbatimin e politikave dhe masave të rëndësishme për të forcuar mbrojtjen nga kërcënimet kibernetike. Në fund e edicionit mes ditës me mua Sipora Bitrin, por për çdo informacioni mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku me vetëm një klik përditësoni me të reja të zhvillimet nga vendi, rajoni dhe bota. ABC News e gjeni edhe në valët e radios në frekuencën 105 FM. Vetëm pas pak ju do të jeni me Sport Center me kolegun Ertan Prifti. Bashkë ndajemi këtu, miru pafshim.